Oda ekonomike e Kosovës është organizatë profesionale themeluar që në vitin 1962 nga Kuvendi i Kosovës. OEKO është organizatë po kështu profesionale e pavarur, jo politike dhe jo fitimprurse, është institucioni vetëm i biznesit themeluar me ligj nga veprimtaria e Odës ekonomike të Kosovës që zhvillohet mbi bazën e ligjit. Institucion në shërbim të ekonomisë kosovare, partner konstruktiv institucioneve shtetërore të Kosovës, partner për dialogun social dhe promotor i zhvillimit ekonomik dhe politikave të mira makroekonomike. Me aktivitetet e Odës regionale të Prizrenit për vitin 2017, afrim të jetë që zyrtari kësaj zyre njëfton edhe për organizime të disa panajireve të rëndësishme në kuadër të Odës ekonomike të Kosovës. Këtë vit kena pasu disa aktivitete, ndërta ka qenë edhe shumë panajire të cilat e organizon Oda ekonomike në kuadrë të saj, po ashtu në takimin e fundit që patëm në Odën ekonomike të Kosovës, është marrë vendimi që mërënda vitit 2017 do të kena 3 aktivitete kryesore për panajire që do të organizon në kuadrë të Odës ekonomike, ndërsa sa i përket aktivitete e tjera, po thua se gjdo muj i kena aktivitete të pandar, për arsye se si komitet i organizum i biznisit, Oda ekonomike merë pjesë në shumë panajire. Për momentin e kena 2 panajire tash mrenda këti muj, një e kena në Francë, për ashtu edhe një në Turqi, ku pjesë marës antarë tonë kanë drejtë të marim pjesë në këto panajire. Besoj me aktivitetin e këtyre panajire, për jipët një farë mundësie, më mirë komitetit të biznisit që të jipët shansë bizniseve të rrisim partneritet me tyre, me kompanit e jashtme dhe mënyrë që të sa më shumë të zhvillohet një ekonomi e qytetit, po edhe e Kosovës. Të gjitha ndërmarrjet e ekonomisë së Kosovës të antarësuara në Odën ekonomike të Kosovës organizohen nga shoqata specifike dhe e degëve me nëndeg. Organizimi i shoqatave bëhet me qëllim që antarët e Odës ekonomike të Kosovës të përfitojnë nga aktivitetet e përbashkëta si lobimi, bashkëpunimi me institucionet kërkimore ose shkencore, organizimi i aktiviteteve për promovimin e ndërmarrjeve, pjesëmarrjet në panajirët rajonale dhe ndërkombëtare. Shoqatat i kryejnë aktivitetet e veta në bazë të planeve të tyre të aprovuara në fillim të viteve.